Wer Sabi! Wer Sabi! Ai de sai da espia mova! Her constuca ca noastră vog. Wer Sabi! Colet fete cu ca. Cu e mai de dreș. Unde că va stă vă vog, vallă, că sunt o firmă? Wer Sabi! De ce și o fraia, mă, ce zi zot viet? Gel mai ștă post. Ca, copeșă! Gjëret ma qëpë që ti dihojt që! Që tu kesh ku një farasi instrumental dhe Ibrahimi për nesë? O, që gjithë zëfi njështë! Hajde mërë, hajde mërë për shofi, hajde mërë! Ku? A, va, pasha, ja kam bo për fasi! Prej të jokë zi, sërës Martin Luka ka arë shtu, vish mi ja bo për fasi vlovit vetë edhe nonës, normal, normal nonës. Mirie, urime të thinë ja vjehërës, bos. U shola të ba një shimë vjehërë. A le ta futi ti ok, se ka fshur na imi anaj kosh leh. Hajde. Hajde. Ti do të jesh. Ti shjeu ti. Sfija. Ojo. Ti vjen pa kanzu, ma bën ju shtu surprizë. Jo, gjë. Cyri, Flughafen, he, lesh ta një herë shtu. Je ta qili. Ja, ja, s'ka nevoj, jesh. Ta këshirë, më shirë. Shemë, se s'ma bo një qili. Ma bo. O, këm qef. Je, përse ma bo një qili. O, kuqëllotat i këm marat. Ani kuqëllotat ma bo një, po lene e të vesë, qërsh jene a i një një, se të një punta. Mirë, jena sabah, më sabah, po një jemi një, du, tre, numër. Qësh është plaka, Eminja? Kam njësë i shkon pak pa shef! O, aje, dy ditë mira së shtu i bojsh kreta, për më ledhe në gujt uj. Plus li pëstreva? Më zvet me kiq me kërka. Haj, vet, detë. Shtip ja për hip, po bohovët, po fryet, më zvet. Aj, më zë më kesh. E ti, që shi e ti? Unë miro po une, për t'kallzoj drejt veç që di morë me thonë, se unë edhe një gru t'a shtiri. Po i që t'i ki gojt, Bobs, ramet lija ka të herë martu, ma? I zajf veç i thajt o kore. Genti, genti, po, baba genti. A i nishtë nash, a i një kejtë tonë rrët? Kajtë mirë, zëtën mirë, po shërë që... Me fmije, me kejtë, a i të punu? Qoja, bëtë sabi? Ha? Në zicër, mu se vetë ka nëjtë punu. A i të mojt me punu, thuj. Se punë së dush. Ju, pa me shkuaj. Ju me së ka shkuaj vakë pa i të mujt. Ta është duhet me dit. O, Martina. Shka me dit? Duhet me dit me bopore, me mujt. Me ja koli ish bona isha një akur kërkushis. Pa i ngroti që në rëngë potët kur gjë heq. Qërere, ta këm kalëzun një hera petë për të thëmë. Budolla. Ja që në rëngë këpotët, ja hanë shume... Dhijet, po. Këtë thunë budolla, këtë më që mu Kjo mu jelë t'i prëstë, psa. Që shki është e dina e bihja. Apëse? Do me thonë, shëre, vlovit vetë, e ka mojë ton jetën me pore, ja ka maru shpinë tre ka... Përse përmendë, shtu? Nuk është puna se s'po ti përmeni, bëtë sabib, po jo ka hongër dreshi, kejtë ju t'josht, kejtë ju t'Kosovës, pi thuni një një tjetët a ki kanë të mjelë, me demek a ki kanë jashtë. Normal. Jemi të ka me gërë të bëdanë, si një në Pa shesh të drejt për pora, këni qitë ma shumë. O, ta është ti këni zonë me mshef si e ljupa. O, konë ku losa ma mirë, bësa bibë. Jo, këni ku losa mirë, të më libu. Atëherë, që të qipë pa jau për cilë vici heqë, ta është po du të mjau shu vici në dhe vë, lojës për qëtë një. Në do shira. Kjo, bësa bibë. Jubu. Bësa bibë. Ha. Jina konë vetëm, jina konë ka 7-8 vetë me një stanë. E në knoqë. Bacabib tash i kina marë gratë, i kina marë fëmijë. Ja, ja. Nuk jatë të knu të veshë. Nuk është ashtë të bacabib, pa shashit stru ju djekësh në tanë të rrënë shanë një fjallë. U djekësh të këtë dojë. Nuk të shne, më fish. Nuk të puna blusë. Po, që ashtë të kanarë, puna një fëmijë, ja, se ka marë me të bopë e fasi bacabib. Po dojmë ja festu në onë së të të marsin, e po dojmë për tim ledhe me koshëri, e me vlazni, e me bia, e me krej, ty thira ta, po dojmë është ku me rezervu restoran Babina, jesh në Ferizaj. Rak restoran Babinin aty që ka shtë modhe, e po dojmë e thirë, e kësme dojmë ja festu në onë së të të marsin. E, vlavi keq. Se unë mërzita për donë. A, e di, do këtel ty, pu për di, unë e di, po këta se di në shkretit. Lavi keq, po e di shqyru në sëmë se ti, se po qëti i ka dhe në unë në shokë. Ka i morë për nëmë. Po dhe mja fështu të të morë, se qështë? Në me, a në unë vishë njëherë në vjetë e pasë këtë, ja. A? Se? Se s'përbonsh njëherë e burë, sigur unë, he. Që jam?
Me mojnë bile 3 muaj nonën. Kush me mojtë? Unë po ta mojnë nonën 12 muaj, e ti një herë po jemi ma mashtru me do lulla si pa erë plastikë s'pje. Në në po një lukë dikun. E s'pej nonës një euro kështë përët e t'mosh me, ta një muaj për mlyllë. Për mlyllë, 11 muaj qatë gjole kësha posë. E, ke po që s'ma harën kur lulla, ta më po harën që te unë është ongërë. Brej, brej, pa ftyrë. Ti më këfë shashtu, ka penonën, kushtë t'i ki, mundësi t'i ki, mere që në Zhvicër, moja aty, 8 mars, bjera, du t'mja bo nonës për ditë, i është një helë vjetë. E të rinjë? Nuk kam marku me shumë, ua, sabim, është banesa vogel, gruja aty, vjera aty, nuk kam ka me shumë, ua, sabim, pa shazotët. E kam marru mi këshirë fmitë, ma vjera, ne kam marru se nuk këtë. U, vjerën ty. Bësa, që vëdujem? Nonën shumë ma vjerën mu zga, bo më mbashojt. Te që të paska orë puna. Ma, bësa. Te që të rezë paska orë. Pasha që të struj zhokin të këtje e shto e baj. E ka morë hatri fmive, me mikëshu fmive. Apo ta zë vjerën aty në banisë dvogël. Ani me saj është e zajt, e filhalshme. E në na ju në ku katë na. Së në hengët në që kështu. Së në kim. Po, dhe, së në kim. Pasha të punë. Po ti, ti E moj e birë, e moj, e moj, e moj se nonë e kam. Një nonëm këtë dy njonë, nuk e në dhejtë. E unë këmë posë vihra gjitha, që të në thomë. Edhe te kesh ku për detë. A? Edhe te kesh ku për detë. Ska posë kërkon mëraj, e? Me? Kërkon mi si ka posë? E të bërë më sëmë shërda, bëdala i dreshit. A shumë i himrena, a shka përpojna? A? A? Tu te me shkua? Jo, jo, te mi himrena. Se kam kërkonate. Qësh? Nuk e kam kërkon të shpia. Nuk a si. Se me pasashe... Qësh me erda pizit, se qësh mos me hi me pi një kafe mrena. O, sa si në ti gjollë, se nuk a si. Qësh sa si nëse nuk a si? Sa si? Po... Shingëm. Se të mujtë, befisnikja e më marej e shkrejta. Të kalëzova rote, lash. E kom që paraditet e mjeki. Ja dha një vishtaqë ki tha miro, për marak tha edhe, bile po t'kallëzaj kur thirë ti, edhe e tha kusho të thirë, thash Martini, tha më sërini shumë në bërë, hajde hini mrena tha. Ti bëj tha kofët doti, dhukëm, ti i bëhë qoj, qumë, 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 hajde, hajde. Jo, mërësës më. Hajde, hajde, ati gjëmë, gëmë se kofët muftës. Shko në ota, në ota. Nuk pijen ato, nuk pijen, ti, ta bo. Po thua? Po për nga mua. Se o te buhe dhe buken, e tha hani buk, prit një të i të bëhe qoj. Hajde, se nuk kam shetin apo grata, di se nejna vlozen. Gruja është rabi huj. A, jam, ja, po t'kallë gjej, je që s'prezi, je t'jen, je. Po dhe s'gudzën, se kur t'i vikas, në në glasni lakit, që do mos kura punat e porët, s'ka shka lipë, jo. Ja, ja, gruja nuk asit. Shto e ki për rrime për kësë sene, se ishën shtrejtu dhe qmime, të thanë Albini ka shtrejtu me qmime me krejtë sene. S'ka posë qore u bësit. E, edhe, shto e ki për 8 mars nonës, ja festurja kësë sene. E, ta është pu, pu bëjka, pu ngëm. A s'pa o të pak ma shumë? Vëllë, vëllë, në këllë, në që të, Ashtë mollë si atë din. Porët e shtojirit janë përshë që të stru ju gjekë shën të antarmenë shënë. Ja ti gjekë në gjekë në mëta. Jo ma porët e shtojirit në zitër se i kam dojnë, a i të kuptu. Kusho është e shtojirit? A? Kushojnë? Basabim të mosëm shqit dreshëm. Nesë. Apo him mrena. Po, për ngëm. Ha. Amo, a ki edhe në një të të nejtë? Jo. A di pëse? Për ti e kom. Për O, mos ma zgatë, tash mos zgatë dreshe e homër. E kom gjithë dhe të të këmirë, tash të hindër tim. Me pare të minja me hindër tim, a? Pa dhe për ty mëre. Ngëm, e kom gjithë një farë më së... He? Se për tutë na pëm hinë pazar ma morën, ngëm. He? Me 100.000 euro, mi fitu 600.000 tra 4 euro. E, 550 i marron e 50 i opi ty, a bon qështë? A? Kërës të këtis një shak. Ka në Kosovë që shibim në biznitit, na budolla që jashtë ishtë të punu, të rakop, ba është të... A që të maqarje, të reci! Ka është me bëthe këpot, pa e kështë në kërë. Nga, që të të mëndë? Qështë? Po që s'këna hi mërani? Qëfar dohoni? A? Qëfar dohoni? Zhvicrës. Ja, ma shazotë... Hajt me t'kujtojnë më shkrit që e këm dit lindjen. Ja, ma shazotë, dohan... Hajt, hajt! Jo, zotë... Hajt, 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 hajt! Jo, përbit! Hajt, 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 hajt! Motor shtilin t'a kam prun, pare t'i prun e dohan, jo, shazotë... O t'i gjallu, në kam cigare për është. Fjesht, taksi.
A në të pjesh asë? Jo, pa më zonë gjyks, ama një të shpëlloj gjyks. Jo, ma shë zëtë dohan tash. Ama një atë gjyks. Jo, ma shë zëtë në tatash. Pa të qëmi të qimërën. Qishë pa në hajgore, kërë më njëri, e kom lavin humores? Jo, ma shë zëtë dohan, nuk jam të dvanë, tash arre të himërën, atë apim ka i kofë, hojnë boke kësë sënë është. A një me e ki, si të doshë ma qitë një cigare zhvicrëse? Po jo, prarë, këtë zhvicrës janë zhvicrës, basa bim. A që ka shtë amaqori, ja? Nuk ku marë puna të amaqori, po janë një kam... Që ka shtë amaqori një cigare, nuk e qëtë lavit, ha? E nuk një pa shumë mërë ty, shka po bëjshë, e kam bërë shtegën për vete se s'mi një pitë Kosovë shba të bivë, hatë e këhim, rena? Po shëmë të t'lipë shumë, dy pacjetë, a mi tëtë moj për vete? Jo, shë zëtë në ta, që? O Martin, më zbëgore, më shëmë qartë, Martin! Jo, më pashë shë sru një gjekë shumë ta, sam të ta shita se cigare, i kam pru për vete edhe që? Po, a? Po, ku më shku, po thukë? Në shpe, po him të... Si të malon në cigare, dhe? Ja, po him po pip kafe, po asë? Ha, quhet. Ka peshtilin, shorën, e preju, në cërkullorë, hinë, bërë, shka dukush, hupi sytë me së shëmë. Qfar vlavi ti? Qysh? Qfar vlavi ti, repës. Bash asë i repës, asë i prest, i fjesht, te që aty mo. Në cigare se që të vlavi. Po me thonë unë ty, marë, manë, shë për di ju në, nej, se bima një kërë. Sa kjerën të kam punë, sa më tërështilin, sa pare t'i prunë. Po masi i ke gro vete, ty ja ke bo 400.000 km, pak pa orë, të kënër ma ke kësi, kështë e i koni 170.000. Hemë që më kam të prajë. Ja që e të himene, unë e himene shtë të kam, kur duhe, kur du dalë, ti hecë, anite, hecë, bre të tjerë të lëngu i nërgu, më smysh mu përbinë. Ti zivë të zotë i vjetë, më smysh mu s'na, njën kush se keshin holki me neve. Ue, rafsh, pitë 28 në katë, si zhohë bandukë, e të nëllët frima, e më spisht me që të bo se e pjeshti. Në më dreshi shpirtin e mishin e jara, be, i lashe me to blefsh jara, be. Marë plekë. Ha! Jara, be, me atasin se marë të rekë për një vartë ashisha e të lashe a vorën, marë pisë. E katarë që aty, i sholët në shosin kohën për ullish në qatë kujtemin. Bre, pisë, bre. Pisë, bre. Unë e imë. E i dojmë. Aha, pu. Kështë, e?